Dhe ne jemi sonte këtu për të promovu kandidaturën e Nevzat Bejtës, i cili ishte kompromis i gjithë neve për të gjetur njeriun e duhur dhe për të pajtuar të gjithë palët për t'i pri betejës për të sjellë ndryshimin edhe në komunën e Gostivarit, që është shumë me rëndësi pasi që zullumi ka përfunduar gjithande. Dhe ju jeni dëshmitar të gjallë se në Gostivar, për herë të fundit kur është realizuar ndonjë projekt serios, është koha kur kryetari i Gostivarit ishte Nevzat Bejta. Dhe momenti tjetër që ka nisë këtu të bëhet diçka për qytetin, është momentin kur vinë vlenin e qeveri. Dhe gjitha të projekte tash që u realizohen, nuk janë as kryetarit komunës, as ati që fshehet mbas kryetarit komunës, po janë projekte dhe buxhet që ndau qeveria për qytetin e Gostivarit. Mund të kemi dilema për Nevzatin në pozita tjera, po ama për kryetar komune ka qenë dhe mbetet model se si udhëheqet një komunë, pra të dalin nga dhe dhe pranoj dhe publikisht që ka qenë udhërëfis dhe model i kryetarëve të atëhershme të komunave, sepse ka qenë një avangard, pra duke fillu për duke pastru sheshen e Gostivarit, dhe duke bë rrugë më të mira, shkolla më të mira, duke ndërtu ndoshta edhe i vetmi edhe urë në Gostivar, pra konstatimi i përbashkët i qytetarëve të Gostivarit, pa marrë parasysh a është Nevzati kandidat a jo, edhe kur s'ka qenë kandidat, të gjithë gostivarësit tonë për Gostivarin ka bo vetëm Nevzat Bejta. Prandaj, do të realizojmë projekte shumë të mëdhaja. I pari projekt që është shumë i pranueshëm edhe i kërkuar nga qytetarët, është hapja e bulevardit prej rrugës të Dibrës e deri te gjykata themelore, edhe do të ndërtohet ura e dytë me 4 kursi. Pastërtia do të arrijë në nivel shumë të lartë. Do të shkëlqeje Gostivari ashtu siç ka shkëlqyer në 2 mandatet e mia. Pastaj, kërkesat e qytetarëve, se këtu i kanë plot banor të vendbanimeve më të mëdhaja, siç është Çegrani, Forina dhe Çajra. Do të hapet rruga prej daljes së fshatit Forin, do të dalin në hyrje të Gostivarit. Me këte do të shkarkohet komunikacioni gjatë periudhës së verës, kur na vinë bashkë qytetarët tanë në familjet e tyre. Projekti më kryesor që më kanë thënë qytetarët, që në ditët e para do të bëjmë, do t'i rregullojmë rrugët edhe nuk do të kiten më gropa as në për lagjet e qytetit, as në për fshatra. Çdo projekt tjetër do ta realizojmë ashtu siç e kërkon nevoja, në lagje apo në fshat. Sa i takon kundër kandidatit, Gostivarasit do ta kenë fitoren më të madhe në historinë e tyre. Prandaj, votojnë numrin 1.